Vetëm në vitin 2020, nëse do të investohen 150 milion euro në vit në sistemin ujësjellës kanalizime, do të kemi një situatë normale të furnizimit pa ndërprerje me ujë të pishëm. Këtë parashikon masterplani i Bankës Gjermane për zhvillim që prej 2 vitesh i është dorëzuar qeverisë shqiptare. Masterplani orientohet në investime në ujësjellsa dhe në trajtimin e ujrave të përdorura. Administratori i Entitetit Rregullator të Ujit, Avni Dervishi, tha se për të patur ujë 24 orë në 24, në total investimi prek shifrën 6 miliard euro. Shifra për investime është kogja e lartë, është dikur edhe 6 miliard në total. Dhe kjo është tyrë në deri në vitin 2020, konvertohet në një shifrë rrëth 150 milion euro në vit. Shifrë e cila, ndoshta, kjo është e parë vedhëm në aspektin teknik, nëse nuk ka përpjekje tjera për ta përmirësuar situatën. Por ne themi që përveç se sektori ka nevojë jo vetëm për investime, por ka nevojë edhe për përmirësim të menaxhimit. Ka dy arsye për mungesën e ujit të pishëm në vend: humbjet në rrjet dhe mungesa e investimeve. Me gjithë përmirësimet e vogla, ende nuk ka arritur që të dalin në një tregus që ne dëshirojmë ta shohim. Në 6 muajin e dytë të vitit 2014 raportojnë një ulje të këtij niveli të humbjeve nga 67 në 68 4% dhe në 6 muajin e parë të vitit 2015 ende shihet tendenca për ulje të humbjeve. Sasia e investimeve që kryen nuk i përgjigjet nevojave që ka ky ujësjellës. Me ndarjen e readministrative, 61 bashki do të kenë operatorin e tyre të ujësjellës kanalizimeve dhe këto institucione do të jenë të vetmet përgjegjëse për situatën në zonën që kanë nën administrim.